u ndërtuar rruga rreth shtyllës apo shtyllën mes rrugës? Kjo është dilema që lind në aksin dytësor Plepa Golem, nga ana e shkëmbit të Kavajës, ku një shtyllë tensioni të lartë gjendet në mes të rrugës. Edhe pse nuk ka shumë kohë nga kryerja e punimeve për asfaltimin e kësaj rruge, nuk është zgjedhur që kjo rrugë të devijohet nga kjo shtyllë korrendi e cila ndodhet pikërisht në mes të saj. Ndërkohë që prapa nesh ekziston territori i cili mund të bënte të mundur devijimin e shtyllës së korrendit ose të aksit rrugor. Pavarësisht se janë vendosur disa tabela sinjalizuese, kjo nuk duket se e shmang rrezikun për aksidente. Drejtuesit e automjeteve ironizuan punimet, duke u shprehur se kalojnë aty vetëm për të parë shtyllën si atraksion. Na pëlqen shumë ekstrem. Edhe është arsye pse kalojmë këtu parë. Vetëm për këtë parë. Kjo duhet hequr. Kjo është pa diskutim. Ndriçim nuk ka. Po dilti nga zona e Shkallnurit ku jetojmë neve. Është skandal. Nga se njofim pak edhe terenin këtu, por kjo shtyllë me të vërtet duhet të hiqet. Për hir të jetës njeriut, ha. Gjatë vëzhgimit të report televizion në teren, hasim disa punonjës të OSHE-s, por që nuk kanë dini për shtyllat e tensionit. Me që jeni dhe nga OSHE-ja, në regull... Por me e shtyllën. Qa për bëhet me këtë shtyllën? Nuk e di që... Nuk kemi lidhje fare, nuk... Nuk ka informacion? Rruga dytësore për gjatë autostradës Durrës Kavaj, me gjatësi 5 km, është asfaltuar një muaj më parë. Pavarësisht se punimet nuk kanë përfunduar, është hapur për të shfryrë trafiku në sezonit. Burimet thonë se projekti parashikon spostimin e shtyllës, proces që pritet të kryhet nga OSHE në muajt në vazhdim. Ky segment rrugor është pjesë e projektit për rikualifikimin urban të zonës turistike të Golemit, investim i Fondit Shqiptar të Zhvillimit, përmes kredis nga Banka Botërore, me vlerë 4.5 milion dollarë.